Roza Dine është nëna e një djali autik, i cili sot ka moshën 40 vjeçare. Asaj është dashur që për një kohë të gjatë të kujdeset për djalin e saj, i cili ka nevoja të ndryshme për shkak të spektrit autizmit, një kalvari gjatë sfidash dhe vuajtjesh që Roza i ka kaluar pothuajse gjatë gjithë jetës së tij, ndërsa sot ajo mendon se ka ardhur koha që të ofrohet edhe shërbim në familje për këta persona. Megjithse flitet vazhdimisht për shërbimet, mendoj se ato nuk kanë arritur atë shkallën e dur. Të paktën në familjet tona duhet të ndjehet ky shërbim, sepse dhe mosha bën të vetën të prindërve që i kanë këta fëmijë dhe lind gjithmonë pyetja çfarë do të bëhet me këta fëmijë në të ardhmen. Në qytetin e Korçës ekzistojnë disa qendra për trajtimin e fëmijëve me autizëm, por nuk ka asnjë të tillë për trajtimin e të rinjve apo të rriturve me këtë spektër. Ndaj edhe Nisma Lumturo Dhimbjen, e cila është çelur prej pak kohësh, synon pikërisht këtë, të arrijë të ndërtojë shërbime të specializuara për këtë kategori. Kjo është frika jonë më e madhe. Çfarë do ndodh kur ne prindrit të mos jemi më? Dhe do desha shumë që të gjendej dikush që kësaj pyetjes time më të madhe t'i përgjigjej, po për fat të keq nuk e kam gjetur enda. Ky është dhe misioni i Nismës, që shërbimi t'i ofrohet të gjithëve pa përjashtim, jo vetëm atyre që mund ta paguajnë, dhe të bëhemi të gjithë një, i gjithë komuniteti, të bëhemi një për të përforcuar dhe për të përcjellë më tej zërat e gjithë atyre familjeve mbi të cilat rëndon bara e rënda autizmit. Aktualisht janë 25 familje në qytetin e Korçës që kanë në përbërje të rinj dhe të rritur me autizëm, të cilat janë bashkuar Nismës, por sipas koordinatores Zegullaj, shifrat reale të prekurve nga autizmi janë shumë herë më të larta.